Sot do bëjmë review këtë Xiaomi Poco X3-in të 2020-s. Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhën në tjetër video. Nëse jeni i ri në këtë kanal, mos harroni të shtypni butonin subscribe, si dhe butonin notification për të marrë të gjitha njoftimet për videot e mia të reja. Le ta hapim ballin. Paketimi i lezetshëm, i thjeshtë. Poco. Poco Poco. Brenda ka karikusin dhe fishën e karikusit. Kufja nuk përfshihet në kuti si duket. Në kuti përfshihet ka vetëm përveç atyre dhe kasa, që është plastik e lirë, çip. Xiaomi kohët e fundit është një nga markat më të mira për sa i përket prodhimit të telefonave, duke prodhuar lloje të ndryshme modelesh me çmimet më të lira. Ky është një Pocophone X3 NFC. NFC do të thonë që është versioni europian dhe jo version indian. Ku vjen me një çmim prej 320.000 lekësh. Në euro i bie diku te 260 e sa euro, por që nëse blini direkt nga Aladini dhe përdorni kodin TEO10, atëherë do përfitoni rreth 32.000 lekë ulje ose 10% ulje. Nuk jam pak, po është një shumë goxha konsiderueshme ulje nëse do të blesh një telefon. Mi thon 32.000 lekë. Mos harroni, përdorni kodin TEO10 për të mirën tuaj. Për sa i përket pamjes së jashtme. Okej, duhet ta pranojmë, ky telefon është vërtet i bukur sepse nëse shikoni ka 4 kamera mbrapa në megjithë blicin vetëm 5, që nuk quhet kamera përgjithësi. Duke sigur ka 5 kamera mbrapa. Në pjesën e pasme është plastik, një nga arsyet pse është kaq i lirë domethënë, por që nuk është i gjithë i tillë, pasi këtu në mes, ku është dhe pjesa e fingerprintit, është pjesë alumini dhe xhami është një Gorilla Glass 5, ashtu siç është e Note 9. Ka një ekran 6.7 inch, Full HD, goxha ekran i madh në të drejtën. Para disa vitesh mbaj mend që nëse kishe një telefon 5 inch ose 5.2 inch, quhej shumë i madh dhe të shikonin weird, por tani që po vjen ekran nga 6.67 inch, po duket shumë normale. Madje deri diku është më efikase për ta shitur një telefon kur është më i madh. Pasi shumica njerëzve mendojnë që wow, sa i mirë do jetë ai, shive sa i madh është. Për sa i përket komfortit në dorë, tani që po e mbaj është goxha i rehatshëm, nuk të rrëshqet nga dora në krahasim me Note 9 Plus që kam, pasi ata janë disi xham dhe plastik e përzier dhe janë shumë të rrëshqishëm. Mendoj që nëse do e kisha bler këtë do e mbaja pak lehtë fare sepse përveç atyre është goxha i bukur. Por që çdo i mirë ka një të keqe dhe ky e ka një problem të vogël sepse shenjat e gishtave duken shumë këtu mbrapa. Gjithsesi edhe telefonat e tjerë duken, por që anyway. Ekrani që kam përdorur te ky telefon është një ekran LCD IPS. Një LCD ndryshe nga gjithë LCD-t e tjerë, pasi LCD-t e tjerë nëse nuk kanë IPS, nuk prodhojnë ngjyra aq afër realitetit. Nuk mund të them që prodhojnë ngjyra dhe qartësi të madhe si Note 9, por që prodhon diçka tjetër më të mirë. Dhe ai është refresh rate, pasi në këtë telefon është pothuajse më i lartë se çdo telefon tjetër mesatar, madje çdo telefon tjetër flagship që Samsung ose iPhone i kanë prodhuar deri te S10 ose te iPhone 11 Pro Max, sepse ky ekran është 120 Hz. Pra, refresh rate po ta shikoni në krahasim me Note 9-ën e bën i vetë diferencën, se sa më smooth që duket dhe sa më e bukur është si gjë. Tek vendi i ndezjes kanë vënë dhe fingerprintin, e gjë e veçantë që nuk e kam parë me asnjë telefon tjetër, por që është e lezetshme pasi gishtit vetë direkt aty. Dhe jo të zgjasë gishtin mbrapa për ta arritur. Ja të bëj startupin MIUI 12, yours alone. Wow, do të më bësh për vete ti mua. Për sa i përket memorjes, ky telefon gjendet në versionin 64 GB dhe 128 GB, ku mund të jetë me 6 GB ose 8 GB RAM. Përveç këtyre, sigurisht ka dhe vend për kartë memorie. Ka një bateri 5160 mAh që karikohet deri në 50% brenda 30 minutave dhe në 100% vetëm në 65 minuta. Preferohet shumë nga ata që bën gaming, pasi procesori është një Snapdragon 732G, goxha i shpejtë dhe procesor mbi mesatarën. E po kombino këtu baterin me një ekran të mirë dhe procesor të mirë dhe rezultati është i dukshëm. Lojra me cualitet të lartë, duke filluar nga 60 fps deri në 110 fps e lartë, pa ngjecur fare. Eksperienca në gaming? Shumë impresionuese do thoja. Madje nëse shikoni kam hapur 3 lojra në të njëjtën kohë, dhe sa kalon në një lojë në tjetrën asgjë ka problem fare. Po kamera,
sepse kamera është paktën një ndër arsyet kryesore pse njerëzit ndrojnë telefonat sot. Poco X3 NFC është i pajisur me 4 kamera. Kamera kryesore që është 64 megapiksel, kamera dytësore që është për ultra wide, që është 13 megapiksel dhe dy kamera të tjera për deep focus dhe macro lens që janë nga 2 megapiksel. Nuk e di fikse sa të mira janë sepse 2 megapiksel nuk janë ndonjë gjë kush e di, por që do i provojmë. Maksimumi që mund të afrojë pa rrezuar cilësinë është vetëm 2x. Të gjitha këto do dukeshin shumë të mira për mos pasur asnjë problem të vetëm. Prandaj kam vëre kur ti kalon nga një lente në tjetrën ka ngecje, por nuk ka vetëm kaq. E kam fjalën për mirë, sepse ka një feature tjetër siç është klonimi, që do doja që edhe telefoni im ta kishte. Nuk është ndonjë gjë etike, por që është diçka e bukur për ta pasur në telefon. Gjithashtu edhe pro kamera, ku ti mund ta zgjedhësh vetë se sa e do blurin, se sa e do ISO-n, se sa e do shutter speed-in. Video që po shikoni tani është 4K 30 frame per second. Kaq është maksimumi në video që ky telefon mund të arrijë. Video natën është pothuajse kot fare siç e shikoni, ka shumë tundje dhe bëhet shumë blur. Por ndryshe nga çdo telefon tjetër me çmime mesatar siç janë A51-shi ose siç është AS21-shi, e ku ta di un tjetër çka kanë bërë indianët, ka 1080p 60 frame per second. Çdo telefon tjetër Xiaomi që kanë parë ose çdo telefon A20 çang ta S21, A52 ose J e kanë deri 30 frame per second. Asnjëri nga këta nuk e ka çuar deri në 60 frame per second dhe ka qenë një ndër arsyet kryesore pse unë nuk e kam bler. Okej, okay, atëherë kjo është video 1080p 30 frame per second, me sa shoh ngjyrat i tregon goxha mirë. Është perëndim dielli, nuk ka faj, por që nuk e di se si e përballon kur nëse kalojmë në hije ose në ndonjë vend tjetër. Okej, okay, mendoj se i balancon mirë ngjyrat. Sa për stabilitetin mendoj se nuk ka fare tek selfie kamera, por që është dhe shoku im që po filmon aty. Për sa i përket fotove, me thënë drejtën po ta shikoni nuk është se ka ndonjë diferencë të madhe nga foto normale. Normalisht mund ta afrosh më shumë dhe do shikosh pak më shumë qartësi, por nuk është ndonjë qartësi që të hyjë në punë ose ti mund ta përdorësh për të hedhur një foto në Instagram, sepse nga pamja jashtme direkt pa e zmadhuar duken të dyja fotot njësoj. Pra mendoj që si foto 64 megapiksel te opsioni, si foto që mund ta bësh direkt sa hap kamerën, është e njëjta gjë. Ndërsa për sa i përket afrimit me realitetin, siç mund ta shikoni, është disi shumë larg nëse do ta krahasoni me kamerë tjetër si iPhone ose Samsung, pasi ngjyrat, kontrastet e përdorura dhe balancimi i tyre është jo aq i mirë. Është që kamera e përdorshe për njerëz normal, do të thënë që nuk merren me video, gjëra thjesht bëjnë video në një gjë për qejf. Në fakt, i kaloj tëra pritshmëritë mia kur zbulova makro kamerën dhe në video. Vetëm shikojnë pak sa cool është. Ma ka heq fare truri me këto feature-a, duket sikur është bërë për vloggerat, sepse ka këtë opsionin këtu që ti mund thjesht e mban shtypur dhe bën video dhe mirë që i rregullon vetë dhe i zmadhon, po i fut dhe filtrat aty bashkë me muzikën që e përshtat. Ka slow motion 960 frame per second në 720p dhe në 120 frame per second në 1080p. Ka dhe këtë efektin që iPhone 11 duhet të shkarkojë aplikacion për ta pasur, që mund të bëj foto ose video me kamerën para dhe mbrapa njëkohësisht, e ka direkt të implementuar në menu. Atëherë, kjo është një video duke filmuar para dhe pas njëkohësisht. Nuk e di kujt i hyn në punë kjo video, por që gjithsesi, është aty si feature. Por që ku është e futmja do thoni ju? E futmja është tek balancimi i ngjyrave dhe afrimi me realitetin siç e ka iPhone-i për shembull. Prandaj shumica e njerëzve blejnë iPhone sepse ngjan shumë real. Nëse kjo gjë nuk është problem për ty, mendoj se ky telefon bën, por që i ka këto gjëra, duhet ta merrni parasysh para se ta blini. Është diçka e mirë kur mendon për çmimin që është vetëm 320.000 lekë. Pothuajse sa 1/4 e çmimit të çdo telefoni premium që ka nxjerr Samsungu ose iPhone-i. Kok më kok me iPhone 8 Plus. Nëse do e merrni kështu me një iPhone 8 Plus përdorur, sigurisht jo të ri, por që ky ka një ekran më të madh, 120 Hz, do mbaj shumë më shumë bateri se një iPhone 8 Plus i përdorur dhe plus do jetë më i shpejtë. Por nuk di ç'të ju them më, ka kaq shumë gjëra më shumë se një iPhone, sidomos 8 Plus dhe ju prap shkoni blini ata telefona. Kaq, le të shkojmë në shtëpi tani. Po i bie shkurt. Nëse në fillim do më kishin dhënë këtë telefon dhe 99-ën për ta parë dhe më pas të zgjidhja, do kisha zgjedhur me siguri këtë, pasi ka shumë feature-a që mua më hyjnë në punë dhe është
shumë herë më i shpejtë se një Note 9 dhe disa telefona të tjerë. Ka një ekran 120 Hz, ka një bateri shumë të madhe 5160 Ah. Të paktën nga ajo që kam provuar unë, isha dihet duke xhiruar videot dhe fotot. Dhe sot e kam prap telefonin që po bën disa gjëra që po luaj dhe prap është 66%. Sigurisht ka edhe defektet e tij, siç është kamera, nuk është aq perfekte dhe sepse nuk nxjerr aq bukur dhe të nxjerr pak jo realitet, por që është mirë, ka shumë fiçra që të hyjnë nevojiten. Por sikur mos mjaftonte kjo, ka edhe këtë defektin që ky boksi këtu lart dëgohet shumë kur flisni në telefon. E pra, ky ishte edhe fundi i kësaj videoje. Shoutouti për këtë radhë shkon për Mike Gaming që ka lënë të komentin këtu. Shkoni dhe i falni pak dashuri nga unë. Faleminderit shumë ti që erdhe deri në fund të videos. Bashk do shihemi shumë shpejt. Deri atëherë, mirëmbëjtje.